Mirë mbrëma të gjithëve, keni mbërritur në Sintez në News 24, në programin e së premtes mbrëma, unë jam Brendon Kotori dhe bashkë do t'jemi për një orë në vazhdim për të diskutuar sonte një tematikë e cila shpesh ka tërhequr vëmendjen tonë edhe ka mbushur në fakt ekranet edhe kronikat, bëhet fjalë për një protest që nuk është e para dhe as e fundit. Megjithëse do shpresoj që të ishte e fundit, është protesta e fermerëve, të cilët të mbushin rrugët me qumësht, sepse nuk ju leverdis ta shesin në zinxhirin e furnizimit, i cili herë funksionon dhe herë jo. Dhe për ta trajtuar këtë temë sonte, sigurisht që kemi të ftuar në studio tre ekspertë, të cilët do doja t'i prezantoja për ju. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Donjaldo Hoxha, drejtor ekzekutiv industria për punimit qumështit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit që keni ardhur. Gjithashtu zotin Alban Çakalli, fermer dhe aktivist, ju kemi parë shpesh në protesta edhe juve me fermer për sa i takon bujqësisë, bletorisë. Mirëmbrëma. Faleminderit. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Kemi zotin Fatos Fico, ekspert i zhvillimit rural. Faleminderit që jeni në Sintez. Faleminderit juve, mirëmbrëma. Zoti Çakalli, do doja ta nisnim bashkë me një pyetje që mund të duket naive, por edhe hyrëse në këtë bisedë për gjithë ata që e ndezin televizorin rrallë edhe nuk i kanë ndjekur ato pamje të trishta, mund thuhet, përsa i takon industrisë, në fakt industrisë së fermerëve, të cilët janë blegtorë, ndonjëherë të vegjël, ndonjëherë të mdhenj, të cilët derdhin qumështin në rrugë. Unë kam ndjekur edhe më herët, por edhe nga YouTube-i, duke kërkuar, pamje të cilat muaj pas muaj, qoftë edhe në këtë vit, shkurt, mars, tashmë prill, mbushim rrugët me qumësht, prandaj kemi quajtur këtë emision rruga e qumështit, ironikisht, në mënyrë të trisht. Pse ndodh kjo? Pse ndodh në vazhdim? Pse nuk ka një moment ku të gjithë reflektojnë dhe themi kemi një krizë, të ulemi të gjithë aktorët për ta zgjidhur? Në fakt, nga viti në vit, blegtorët janë në një gjendje jashtëzakonisht shumë të vështirë, ku këtë vit sidomos ka pasur shumë vështirësi të mëdha, sidomos me çmimin e qumështit. Me të drejtë, blegtorët kërkojnë që të mbesin në këtë sektor, që është jashtëzakonisht shumë mjetik për vendin tonë, por duke hasur edhe nga mos reagimi i Ministrisë Bujqësisë me subvencionime që produkti final që ata prodhojnë, si që është qumështi, ka ndikuar që ata të reagojnë, sepse normalisht janë rritur jashtëzakonisht kostot shumë, dhe kjo ka bërë që të gjithë blegtorët të shkojnë në prag të falimentimit, dhe shumica prej këtyre janë të falimentuar, kanë kredi. Pse është zgjidhja derdhja e qumështit në rrugë? Jo, ajo është një simbolik në fakt për të tërhequr normalisht dhe vëmendjen e opinionit publik, për të pasur edhe mbështetjen e qytetarëve, se ka ndodhur edhe në vendet e tjera këto gjëra, domethënë. Edhe mirë është që të kemi një qasje pozitive ndaj blegtorëve, sepse janë në gjendje jashtëzakonisht shumë të vështirë. Dakor, po ka diçka, të kemi qasje pozitive do duhet të ishte ndoshta në kohë normale. A kemi të bëjmë në fakt me një krizë, është një gjest dëshpërimi kur ti gjithë punën tënde, ndoshta të një viti, ndoshta të 6 muajve, ti je derdhë në rrugë dhe nuk ke as të ardhurë për biznesin, as të ardhura për familjat, sepse shumica prej tyre janë dhe të vetëpunësuar, nuk është janë biznesmen, apo jo? Shiko, për ta vërtetuar se blegtorët janë në krizë, duhet të shikoni importët që hynë nga vendet e tjera. Nga viti në vit, importët po shtohen. Vetëm vjetë, për ta krahasojmë vitin 2023, vitin 2022, me të njëtën periud, flasë 2 muajt e parë, kemi pasur diku tek 28% rritje të importeve të qumështit. Kjo normalisht do të thotë që blegtorët kanë hequr dorë nga prodhimi i qumështit. Dhe kjo ka ndikuar që të ketë jashtëzakonisht problemet në këtë sektor. Zoti Hoxha, ka pasur mënyrë tjetër për të protestuar përveç kësaj derdhje të qumështit në rrugë për fermerët, a mos duhet kishin gjetur një mënyrë tjetër, apo ndoshta i kanë ezauruar gjitha dhe ky është një gjest final publik? Mendoj që ta fillojmë pak më herët, pra nga arsyet pse erdhëm këtu.
kemi mbi 3 vite që sektori i përpunimit qumshit lajmëron për vështirësitë më dha që po has sektori, si në prodhim, ashtu edhe në përpunim. Kjo bëri që ne të kishim kosto të shtuara në prodhimin e lëndës së parë të qumshit, e cila normalisht pasaj reflektojë në gjithë zinxhirin prodhues. Sot që ne flasim, ne kemi çmimin më të lartë të qumshit në Europë, që blihet nga blegtorët. Pra, kostot janë të tilla që e bëjnë të pamundur për sektorin e përpunimit tashmë të konkurrojë në tregun e përditshëm, pra në raftet e marketeve dhe supermarketeve. Normalisht që duhet të shohim me kujdes mënyra të ndryshme, të cilat duhet të jenë të ndërthurura me njëra tjetër për të gjetur zgjidhje kësaj situate. Ndër vite ne kemi bërë kërkesa të ndryshme ku më kryesorja ka qenë një mbështetje e domosdoshme për blegtorët e njëjtë me atë që jep rajoni. Pra subvencione të drejtpërdrejta mbi prodhimin për që duhet të japë shteti. Që duhet të japë shteti. Pra duhet të përgjigjemi një pyetje që është shumë e rëndësishme. Pse sot blegtorët në Europë prodhojnë jashtëzakonisht më lirë se sa blegtori shqiptar? Do ta zgjidhte këtë krizë? Dhe nëse ne nuk zgjidhim këtë pikpyetje, pra të bëjmë të konkurrueshme fermat shqiptare në raport me koston, do ta kemi të pamundur që zinxhiri si prodhues dhe përpunues të mbijetojë në konkurrencën e tregut në raftet e marketeve dhe supermarketeve. Ne e kemi gjatë të dukshme faktin që produktet e gatshme të importit janë përditë dhe më prezente në tregun tonë. Janë prezente sepse ato produkte kanë një çmim shumë më të lirë se sa produktet tona. Ato kompani të cilat importojnë në vendin tonë, pra që sjellin produkte finale në sektorin e qumshit dhe në produkteve të qumshit, e blejnë qumshin shumë herë më lirë në vendet e tyre të origjinës. Kanë kosto shumë të ulta gjatë gjithë zinxhirit të tyre prodhues dhe e bëjnë të pamundur për ne me këto kosto jashtëzakonisht të larta që ka lënda e parë e qumshit freskët në Shqipëri për t'i konkuruar ata. Ndërka, përsa i përket protestës në diskutim, duhet të themi që në këto 3-4 muajt e fundit, situata është e tillë që po flasim për një protestë e iniciuar nga një ndryshim çmimi prej 3 lekë të vjetra. 3 lekësh. Është ndryshimi i çmimit. Ndërkohë, në dakord, po sot, protesta kanë ndodhur në vazhdimsi. Do ta shpjegoj, domethënë, ndërkohë produktet finale të sektorit të qumshit dhe në produkteve të tij kanë pasur ndryshime nga 10, 15, 20 apo dhe saktuar edhe 30%. Sepse ti imponon tregu. Pra çmimi, në rritje apo në zbritje? Në zbritje. Patjetër në zbritje sepse është tregu ai që imponon këto mekanizma. Pra ju po thoni. Patjetër dëshira, patjetër dëshira që përpunuesit e blen 3 lek më lirë, por ndërkohë në finale i kanë ulur 20% më lirë. I kanë ulur më shumë se sa zbritja e çmimit të lëndës së parë, sepse janë të obliguar nga tregu. Duhet të kuptojmë një gjë. Një situatë ideale, patjetër për zinxhirin prodhues dhe përpunues të qumshit në Shqipëri, do të ishte çmimi më i lartë i mundshëm për blegtorin dhe patjetër do një çmim në treg sa më të mirë që të ishin gjithë të kënaqur, po nuk të lejon tregu për të funksionuar në këtë formë. Tregu ka mekanizmat e vet rregullues, kërkesa dhe oferta janë ato që përcaktojnë çmimin. Nuk e përcaktojnë dot çmimin edhe blegtorët, nuk e përcaktojnë dot çmimin as përpunuesit, nuk e përcaktojnë dot çmimin as qeveria, sepse është tregu që ta imponon. Përsa ka një produkt do të vijë nga importi, do të jetë shumë herë më i lirë se produktet e tjera, ai do të jetë më i preferuar nga konsumatorët. Në këtë mënyrë do të bjerë fuqia blerëse, do të ngeli produkti pashitur dhe po të ngeli produkti pashitur automatikisht fabrika bashkë me fermerët që e furnizojnë shkojnë drejt një rrugë rënimi pa kthim. Mirë, do kthehemi. Zoti Filco, unë e di që ju përgjithsisht përpiqeni ti përmbaheni një lloj analize teknike me aq sa ju kam ndjekur. Po prapë më mbetet kjo pyetje. A e zgjidh shteti nëse ndërhyn? Pra ta zëm se ne do të kishim si shtet, si vend një ministri e cila subvencionon, kemi një buxhet, e arrim atë kuotën siç e kanë vendet e tjera, a e zgjidh në fakt? Po patjetër. Nëse do të bëjmë pak retrospektiv, po, dhe do të shikojmë politikën e Bashkimit Evropian. Politikën e Përbashkët Evropian është ajo pikërisht që e ka zgjidhur problemin e qumshtit. Nuk është në Europë problem prodhimi i qumshtit, madje është e kundërta. Kërkohet që të reduktohet prodhimi i qumshtit, kërkohet që të reduktohet numri i lopëve, numri i krerëve. Por probleme për anë tjera. Atëherë si e ka zgjidhur? Në fillimisht në Europë ka qenë në Bashkimin Evropian ka qenë subvencionimi për litër. Por kjo krijoi probleme shumë të mëdha sepse u krijuan ato që quajtën kodrat me gjalp ose liçenet me ver apo liçenet me qumësht, u krijuan stoqe shumë të mëdha, sasi shumë të mëdha
të cilat e shtypën tregun, pra solën një rënje ulje të çmimit, por ndikuan veçanërisht edhe në vendet e pa zhvilluara, sepse u krijuan politika dumpingu, pra u konkuruan padrejtësisht prodhuesit e vendeve të vendeve në zhvillim ose vendeve të barfra. Si zgjidhe për këto u pan kuotat, do të thonë vendosën kuotat për të, që me anë të kuotave të kufizoi sasia dhe të rritej çmimi. Por edhe nga kjo, do të thonë edhe me kuotat pati shumë problem, kuotat ishin shumë vlerësuara nga fermerët, madje kuotat ishin bënin pjesë, ishte pjesë e rëndësishme e vlerësimit të fermave, çdo ferm që kishte kuota vlerësoi më tepër se sa fermat që nuk kishin kuota. Kuotat kuptohet ishin kuota historike, pra në varësi të prodhimit. Por më vonë kuotat u hoqën dhe tani kemi tregti, kemi prodhim të lirë, kemi tregti të lirë. Por kjo është falë gjithë politikave, jo vetëm subvencionuese, por politikave zhvilluese, politikave që kanë ndihmuar ekonominë bujqësore, politikave që kanë ndihmuar zhvillimin rural, që kanë bërë të mundur këtë zhvillim të blegtorisë. Së sot jemi në pikën që shumë vendeve, duke filluar nga Holanda, kërkohet reduktimi i krerëve. Për arsye se, dhe më thënë, Holanda sot, ose vëndës si Holanda, Irlanda, Danimarka, arrinë të prodhojnë se si aqë të ndaj që umështisa mund të ambysin tregun. I vetëmi kufizim që kanë janë është ndotja e medisit, pra themi nuk kanë ku të qojnë pleun, nuk kanë ku të shkojnë beturinat, ato organike. Produktet që kryojnë nga stalat, nuk kanë ku shkojnë, pra nuk kanë se si të riciklojnë, dhe kryojnë ndotja në tokë, në ajer, në ujra. Ky është kufizimi i vetëm që ka prodhimi i qumshtit dhe i miqit në Europë. Cilat janë mësimet e nxjerra? Mësimet e nxjerra janë se mbajmë para disa kohësh lexoj një artikull në mos gaboj të The Guardian që për shkak të këtyre skemave ishin incentivuar fshatar në Hungari në mos gaboj prap që të mblidhnin delet me njëri tjetrin dhe kur vinte inspektori këto dele i çonin dhe numëroheshin nga e para që ai të merrte një subvencion. Pra kishte edhe skema të tilla se njerëzit përpiqen të përfitojnë. Atëherë është e lidhur pra u nxorën mësime nga këto skema të cilat ndryshuan skemat tani janë më të lidhura janë të lidhura me mjedisin dhe kjo ishte edhe një nga arsyet e protestave të forta të fermerëve. Sepse mjedisi presupozon kosto të shtuara të lidhur me prodhimin. Kosto të cilat tregu nuk i nje, pra ato fermerët nuk mund ta transferojnë këtë kosto të shtuar të prodhimit në çmim. Kështu që pati protesta për të rritur subvencionet, pra pikërisht për të rritur sasinë e fondeve që jep Bashkimi Evropian lidhur me bujqësinë. Protestat besoj kanë parë gjithë ishin protesta të ashpra dhe u toroq Komuniteti Evropian, u toroq Bashkimi Evropian, u toroq dhe pranoi një zbutje të politikave mjedisore. Ne nuk jemi akoma në këtë fazë. Ne kemi nevojë për ekspansion, për rritje të prodhimit dhe sigurisht që duhet marrim shembull nga këto politika të suksesshme që ka patur Europa. Në radhë parë nga fëqinë tanë, nga Greqia, me Greqinë kemi kushte, unë nuk e di se sa e kanë ndjekur kolegët, por Greqia ka kushte të gjashme me ne, territoriale, të klimës, por edhe zhvillimit bujqësisë. Në më thënë që kemi sera, kemi perime, të cilat konkurojnë me blegtorinë si sektor. Kanë të inta gjithashtu. Pra, duhet të shikojmë të kato, duhet të shikojmë edhe si kam e pruar tjerë. Cili është modeli që ata kanë aktualisht? Do dhe, qëfar mund të uazojmë ne për ta përmirësuar situatë? Atëherë, duhet të uazuar, duhet investime dhe bujqësia duhet të thyer në biznes. Pra, duhet futur pa tjetër skema e TVSH-së në prodhim. TVSH-ja ndikon shumë në kostën e prodhimit dhe në çmimin final. Për para disa vitesh, ajo që e mbronte prodhimin shqiptar ishte pikërisht që prodhimi shqitej direkt. Dhe më thënë, qumshi shqitej me pagure. Po. Dhe kjo në mbronte nga konkurenca, nga importi. Kryesisht kjo ishte baza që në mbronte nga importi. Sepse fermerit prodhonin dhe shqitej direkt. Dhe nuk ishin kosto të shtuara të vëshës, të administrimit dhe me radhë.
kupton cilësia ishte ajo që ishte, por se dhe qofte ishte një produkt. Dërsa tani, të vëshëja e futur në... Nuk ka, sot është të vështirë të kesh shqitje pa të vëshë, dhe më thënë, ka kaluar e fazë e shqitjeve direkte. Po. Dhe kjo kërkon që shqitja dhe prodhimet dhe të shkojnë bashkë. Fermerët duhet që kostot shtetës që kanë, pra kostot e prodhimit, ti shkarkojnë kostot e të vëshës, ta shkarkojnë gjatë gjithë zinxhirit, dhe në fund dhe ajo kalon tek konsumatori. Do t'jap një shembull, një metodë krahasuese ndërmjet Greqisë dhe Shqipërisë, se jemi jashtëzakonisht shumë të ngjashëm, ku pjesën më të madhe të blegtorisë Greqia ka të fokusuar në kufirin shqiptar, që është pjesë e Janinës dhe zonat në kufin e Korçën. Aty është fokusuar e gjithë blegtoria. Pse janë konkurues greke? Dhe këto ditë kemi pasur importe të mishit dhe të bylmetit edhe nga Greqia. Kemi pasur një rritje jashtëzakonisht shumë të madhe. Është rritur importi me afërsisht 62% me krahasim me vitin 2023. Dhe 30% e këtij importit vjen nga Greqia. Pse janë ata konkurues? A kanë ferma të mëdha greket? Nuk kanë ferma të mëdha. Çfarë bëjnë më mirë? A çfarë bëjnë më mirë? Po të them, po t'jap një rast të pastër. Blegtorët e të imtave në Greqi subvencionohen jashtëzakonisht shumë. Marrin diku mbi 60 euro për kokë dhije ose deleje. Ata kanë ferma të vogla, nuk kanë ato ferma të mëdha. Zakonisht fermat në Greqi janë nga 150 krerë deri në 250-300 krerë të imta. Por ato kanë mundësuar që të rrisin rendimentin e qumshtit të delet. Ka dele ose dhi që marrin bi 600 litra qumësht në vit. Dhe kjo i bën ata që t'jen fitim për urës. Do me thonë... Pra zgjidhja është mbështetja nga shteti? Mbështetja nga shteti me subvencione direkte për kokë dhe me subvencione për liter qumshti që ndikon pastaj që fermerit blegtorit t'i rritet fitimi. Zotë Jolgja, fermeri thot, unë ka që kam mundësin, këtu e kam kufirin. Industria thot, unë e kam bërë kontributin tim për të zgjidhur krizën, po ullë çmimin, final. Nuk e ullë industria, industria çmimin, cakton tregu, dhe më të një mekanizma të kjesë ofertë, ato cilat e vendosin pasaj se ku do shkoj çmimin. Dakor, për në kuptimin që kam më pak fitim nga që mund kishtë më përpara, për njësi që shetë... Ka më pak mundësi për të zhvilluar, për të rritur... Unë ju thatë ka bërë një sakrificë në kuptimin që e ka ullur çmimin final. Po e bën prej vitesh. Shteti thot, pra fermeri, industria dhe shteti thot, unë ka që ka mundësin. Më dhe kam bërë maksimumin, më tepër nuk ka vënd për të vënd një zë më shumë të subvencionet. Fermerët ata që kanë pasur, atë subvencion që kanë pasur mundësi ta marrin, e kanë marrë. Fatkesisht kemi parë në video denoncuese ndonjëherë që i marrin në kohë zgjedhjesh, po çështja është që në qoftë se këto aktorë thonë të gjithë që unë kam bërë sakrificën time, çfarë mbetet për të bërë më shumë për ta zgjidhur krizën? Atëherë, zgjidhja patjetër që nuk do vi vetëm me një formë. Pra janë disa masa që duhen të jenë të ndërthura me njëra tjetrën për t'i dhënë mundësi dhe frymarrje sektorit të prodhimit, pra blegtorëve dhe sektorit të përpunimit, t'i japim mundësinë të konkurrojë në mënyrë të barabartë me produktet e importit. Pastaj do të shikoj nga tregu dhe konsumatorët për zgjedhjen. Por në qoftë se industrisë nuk i jepet mundësia për të pasur një çmim të përafërt me produktet e importit, ne kemi të pamundur për të konkuruar. Megjithatë, në atë sa diskutuam deri tani, është e rëndësishme të theksojmë disa elemente. U diskutua për TFSH-n. Në qoftë se ne e kemi 20% në rajon, Maqedonia e ka 5%, Kosova e ka 8%, Malizi 7%, Serbia 10%. Pra është një formë që si ne mund ti për 7 rajonit për të konkuruar. Po ulja e TFSH-s në shitje të produkteve me bazë shtazore, që është e shumë për konsumatorin. Pra, TFSH-n në shitje 6% ka kërkuar industria. TFSH si biznes. Po, TFSH-n në shitje 6% ka kërkuar industria e përpunimit të qumshit për të bërë të mundur që të mos përkeqësohet më tej situata. Elementi dytë, janë skemat e subvencionimit. Ne në Shqipëri kemi vetëm një skem për blegtorin, që është skema për krerë, e cila ka qenë deri vitin e kaluar me limit të sipërm. Këtë vit ka pas një risi që është heq limit i sipërm, por është përgjysmuar subvencioni që merret mbi limitin e sipërm. Ndërkohë, rajoni implementon të parën, më të rëndësishmen, skemën mbi bazën e prodhimit, pra lek për çdo litër qumësht që prodhohet nga blegtorët dhe fermerët e tyre, e cila ka nxitur prodhimin dhe ka luftuar informalitetin, sepse në vendin tonë, informalitetin sektorin e qumshit është në shifra të frikshme.
Pra, po flasim për vetëm 11% sasisë së qumshit që kalon në filtra kontrolli dhe në kompani të formalizuara. Pjesa tjetër 89%, nëse po marrim një parafrim që 40% e kësaj vlere, po them ose 30% e kësaj vlere mund të përdoret për vetë konsum nga fermat, pa, për kafshët e tyre, kemi një përsëri një vlerë për 50 deri në 60% informalitet. Pra është produkt që nuk dihet ku është prodhuar, kush e ka procesuar dhe përpunuar dhe kush e shet. Po mirë, ai prodhim që është për përdorimin vetjak brenda për brenda, ka nevojë dhe ai të regjistrohet. Megjithatë, ai është për vetë konsum, pra e hoqëm nga kjo të duke u bazuar statistikave të Instatit, në 100 litra qumësh që prodhohen, 11% përpunohen në subjekte të formalizuara. Kjo 89 litra që ngeli, po themi 39 prej tyre mund të shkojnë për vetë konsum në fermë. Pjesa tjetër është e gjitha informalitet, si kur prodhohet, ashtu kur përpunohet dhe aty ku shitet. Dhe kjo e dëmton njerëzakonisht shumë, edhe prodhusin blektorin shqiptar, edhe përpunusin dhe deformojnë gjithë tregun. Ndërkohë e rëndësishme të theksojmë është skema për litën në Shqipërinë nuk po implementohet dhe do të ishte një ndihmë shumë e madhe për të luftuar informalitetin. Vendet e rajonit e implementojnë në mënyrë të vazhdueshme. Përveç se skemës për litër pa limit, ata implementojnë dhe skemën për krer pa limit përsëri. Dhe gjithashtu implementojnë dhe një skemë mbështetje për bazën ushqimore që fermerët, pra blegtorët, prodhojnë për kafshët e tyre. Duke pasur këto tre skema bashkarisht, ata kanë bërë të mundur që fermat e tyre të jenë kosto-eficiente dhe të prodhojnë qumësht me kosto jashtëzakonisht shumë të lirë ose pak të shumë më të lirë se sa ne. Që na konkurrojnë edhe ne këtu brenda shtëpisë. Tani, për shembull, ndërkohë elementi fundit shumë i rëndësishëm për ta mbyllur, domethënë, pra skema të subvencioneve janë një nga shtyllat. Elementi i dytë shumë i rëndësishëm është produktiviteti për krer. Pra sasia e qumshit që prodhohet nga një krer, pra qoftë lop apo qoftë dele. Është shumë e rëndësishme që standardet e fermave tona duhet të jenë të tilla që të arrijmë të merret sasia maksimale e qumshit të prodhuar nga një krer. Do të diskutojmë këtë konkretisht pas pak, por kam vetëm një pyetje, nëse ka një përgjigje të thjeshtë, nuk e di. Mali i Zi krenohej që ka rritur me 107% eksportet e tij drejt Shqipërisë vetëm gjatë vitit 2023, pra në rezumen që kam bërë. Një pjesë e këtyre me siguri kanë qenë edhe eksportet që ata bëjnë nga këto produkte, po qumshtin po ta marrim konkretisht. Është fakt me statistika që importi në vendin tonë i produkteve të gatshme të sektorit të qumshit dhe në produkteve të tij është rritur dhe janë ato dominuese në rastet e marketeve dhe supermarketeve tona krahasuar me prodhimin në vendos. Madje unë personalisht kam parë që ka dhe kompani të cilat dhe ambalazhin po përpiqen ta përngjasojnë me produkte italiane, por duhet mbetem te një gjë, është gest marketingu. Po duhet mbetem te diçka. Pra, ata rrisin eksportet me ne dhe janë brenda marrëveshjes CEFTA. Shteti ju nuk bëhet dot izolacionist në këtë politikë që t'i vendosë atyre një taksë më të madhe që të nxjisë nga brenda. Marrëveshja e CEFTAs të jep mundësinë e politikave, marrëveshja e CEFTAs të jep mundësinë e politikave mbrojtëse ndaj produkteve që vijnë nga importi. Është marrëveshje për tregtinë e lirë. Po patjetër, por brenda kësaj marrëveshje ka kritere dhe kushte dhe specifika kur një vend i caktuar për shkak të situatës të vështirë që mund të ketë me një sektor të caktuar, siç është qumshti në vendin tonë. Jemi në këto kushte? Patjetër, unë mendoj që jemi në këto kushte. Megjithatë, nuk është vetëm kjo një nga masat që do ta ndryshoj drastikisht këtë gjë. Kjo mund të jetë një nga gjërat që mund të bëhet, por elementët që përmendëm, subvencionimi, rritja e produktivitetit, luftimi i informalitetit, janë të gjithë bashkë, pra duhet të gjitha bashkë një gjë vetëm, gjitha të ndërtuara, jemi të bindur në këtë situatë që jemi, e pamundur që vetëm një mas e ndërmarr ta zgjidhi vështirësitë që po hasin blegtorët dhe sektori i përpunimit të qumshit. Duhen të gjitha këto masa të ndërthurura me njëra tjetrën për të bërë të mundur që të shikojmë reagim real në treg. Pra për të parë ferma që kanë produktivitet më të lartë, janë kosto-eficiente, janë të krahasueshme me fermat e rajonit dhe për të dhënë mundësinë sektorit të përpunimit që ka investuar kaq shumë në teknologji, standarde dhe cilësi që të konkurrojë denjësisht në treg. Pra, fabrikat shqiptare kanë investuar dhe kërkojnë nga shteti të jepet mundësia të konkurrojnë të barabart me produktet e importit. Pra, na jepni mundësinë që të jetë një gare drejt dhe aty do të shohim këtë do zgjedhë konsumatori. Dua të cek diçka në lidhje me fabrikat e përpunimit. Në momentet kur kanë aplikuar te grantet e IPARD-it, kanë aplikuar në emër të blegtorit shqiptar. Sepse kanë thënë, domethënë që ne do grumbullojmë nga 2000 fermer qumësht dhe na duhet ky lloj investimi për ta bërë. Dhe IPARD-i normalisht i kanë ndihmuar dhe kanë atë lloj subvencionimi që atë lloj granti që kanë marrë. Ndërsa sot këta nuk i njohin këta blegtor dhe po marrin po punojnë qumshtin e rajonit ku
pikrisht këto fabrika, nuk janë ndërtuar për të përpunuar qumshtin e vendeve të tjera. Pra, njësoj si zhblen një furnitor në supermarket një produkt të gatshëm nga jashtë, edhe industria, thonë ju, e qumshtit, merë lëndën e parë merë nga jashtë. Merë është tjeshtë paka shumë një form fasonerie. Edhe diçka tjetër së në Amerikë nga mendja. Në lidhje me se po na konkuron importi. Në Greqi, po marë për sëri Greqin, me që janë rritur dhe importet e produkteve, po shetë blektori, po flasë për të imtat, po shetë qumshtin e Delës, po shetë me 1.5 euro, ndërsa në jug të vendit përpunusit po amajnë shumë herë më lirë dhe këta thonë që po na konkuron Greqia. Si ka mundësi që Greqia ja blenë blektorit më shtrejt dhe po konkuron këta që blenë për sëri më lirë tek blektorit shqiptar. Kësaj përgjigje nuk ja do... Kësaj përgjigje nuk ja do... Zotë Jogjave do vizhe ju. Shkurtimisht, atë... Ta njësim nga fundi, do më thënë. Importet të rritura në vëndin tonë janë për qumshin e lopës. Do më thënë, kjo është lënda e parë që importohet në rastet kur përpunohet, do më thënë, në këtë pjesë. Përsa i përket çmimit të imtave, vitin e kaluar, çmimi ka qenë shumë herë më i lartë. Këtë vit, për shkak të kërkes ofertës dhe mekanizmeve të tregut, ka një çmim që është më i ulët sa vitin e kaluar, por përsëri është më i lartë se sa është në Greqi. Këto janë të dhënat në statistikat tonë. A është reflektuar në produktin final? Pa tjetër që është reflektuar në produktin final. Dhe për fat keq, fabrikat janë pa tjetër në vështirësi, sepse kam blerë produkt lënd parë vitin e kaluar me çmim shumë të shtrenjt, dhe po e shesin këtë vit produktin me çmim që ta tregu, dikton tregu. Pra janë me humbje për atë që kanë blerë. Ndërko, element tjetër i rëndësishëm, përsa i përket fondeve të i pardi, duhet të teksojmë dy që. Pra janë marë, në aspektin teknik, ta shpjegoj. Për këta fermer vëndës. Që mos të bëjmë aludime të pa baza. Në aspektin teknik, i pardi nuk ti impakton originën e lëndës së parë kur ti përfiton një grant. Pra, i pardi të përcakton mos ndryshimin e destinacionit, pra nëse ti e ke marrë këtë subvencion për këtë linjë për qumësh, ti duhet ta vazhdosh ta përdorësh për qumësh. Por, lënda e parë nuk ka detyrim. Me gjitha të, duhet të tregojmë edhe faktin se si funksionon tregu i përpunimit Shqipëri. Fabrikat shqiptare janë ndërtuar për të bashkëpunuar me blektorin shqiptar. Kanë 30 vite që bashkëpunojnë me blektorin shqiptar dhe objektivi dhe synimi patjetër është që të vazhdohet bashkëpunimi me blektorin shqiptar. Kjo është dhe arsyeja pse ndër vite ne kemi kërkuar mbështetjen ndaj blektorit dhe kërkojmë rritje produktiviteti dhe kosto-eficiencë të fermave shqiptare. Në të kundërt, do të vepronim siç thot Albani që të ishim drejtuar vetëm importit. Sot funksionon në këtë formë. Ne mbledhim të gjithë lëndën e parë të prodhuar nga blektorët shqiptar dhe vetëm kur tregu ka kërkesa të mëtejshme, atëherë ne i drejtohemi për lëndë të parë importit. Vetë do vazhdojmë. Por duhet të theksojmë edhe diçka që sot çmimi, nëse çmimi është 38 cent apo 40 cent për litër në vende si Hungaria, do është një alan kam këmban alarmi për blektorin në vëndin tonë, sepse është e pamundur që ti konkurojmë nëse ferma tona vazhdojnë të kenë këto çmime të larta të qumshtit. Do të fitoj koment juaj. Pikërisht për të mbetur te kjo e fundit, është një krahasim që unë kam marrë shpesh edhe fundit. Besoj që është interesante që e shpjegon mirë. Në kohën e socializmit, qumshti jo vetëm ishte problem, por ishte edhe mjaft i shtrenjtë. Qofse bëjmë një krahasim, atëherë e marrim rrogën minimale, po të marrim rrogat minimale që ishin, rrogat minimale atëherë ishte rreth 400 lek, 4000 lek vjetra, edhe me qumshtin rreth 20 lek litri mund të bleje një punëtor ose kushdo, me një rrogë minimale mund të blente 200 litra qumësht në muaj. Që nuk ishte? Edhe nuk ishte, por ai që ishte, edhe nuk ishte, por ai që ishte. Sot, jemi pothuaj se në basë 30 e sa vjetësh, jemi dhe djetë situatë, me një rogë minimale 400.000 lek të vjetra, me një qumësht, me një litrë qumësht që kushton 120 lek, 1200 lek, 1300 lek të vjetra, blenë 300 litrë qumësht në vitë. Pra nuk kanë ndryshuar asgjë. Edhe për sëri sasi, edhe me sasin që nuk gjëndet, duhet thënë se nga studime që janë bërë këtë tregu, janë rreth 50 milion importe të produktë, importi jo vetëm i qumshtit, po edhe në produkteve të qumshtit nga jashtë, është rreth 50 milion euro në vit, nga një studim i pjesëm. Pra, sektori ka mbetur i pandryshuar për dekadat tëra. Ndo shta kjo është kapaciteti, këtë në tregon? Jo, në tregon, po të shikojmë për shumbull vezët, po të marim si produkt, dhe po të bëjmë krahasimin me socializmin, do të shikojmë që fuqia blerës e sot është rreth 5 herë më e madhe. Pra, atëre, një kokër vezë kushton të 8 lek,
me rogën që ishte 4000 lekë, kujtun sa bje 500 kokravez. Sot blen shumë më tepër, blen rreth 2000 kokravez. Pra është pesfishuar fuqia vlerëse kundrejt vezëve e konsumatorit. Ndërsa me qumshtin kemi mbetur aty ku është. Pra historikisht ne kemi qenë keq me qumshtin edhe në kohën e socializmit dhe për fat keq nuk është përmirësuar sektori. Nuk janë bërë investimet. Pra ne sot në nevojitën investimet që duhet ishin bërë dje. Ndoshta baza gjenetike është e mirë, pra racat e lopëve janë të mira, por kemi probleme me ushqimin. Kemi probleme me ushqimin, kemi probleme të nda me ushqimin. Dhe unë besoj që nuk është menduar asë njerë seriozisht që ushqimi është baza e blektorisë. Dua që në fakt të vazhdojmë në pjesën e dytë pikërisht me ushqimin, do të kthehem me juve, por vetëm pas publicitetit. Ishim e rikthyer në studion e Sintezë, jemi duke folur për krizën e qumshtit. Zoti Fico, ishim duke folur bashkë dhe mbetëm tek ushqimi. Me ndihmën tuaj kemi një poster që do na shfaqet për të kuptuar çfarë ha një lop holandeze, sepse në fakt do duhet të shkojmë kaq mbrapa për të kuptuar krizën. Dhe në tabelën që kemi në ekran, duket sikur nuk ka ndonjë gjë speciale kjo lopa holandeze. Jo, nuk kem pak, po që kërë sasinë... 75%, barë 25% misër, apo drith, në që përse mund themi, dhe pas të koncentrat, drithra dhe koncentrat. Êshtë pjesa tjetër. Atëri, e rëndësishme e sasia, pra, po që kërë sasinë kemi 55 kg dhe 5 kg, dhe më thënë e është 60 kg ushim në ditë, plus 100 litra ujë dhe 100 gram vitamina dhe minerale. Atëri, unë... Për Shqipërinë nuk e kemi këtë, se ka bërë një studim me sa kuptoj. Por nuk e dija është shumë ndryshe. Atëre, do të lejosh pak të kthehem pak më mbrapa, jo rastisht e përmenda në fillim Hollandën, Irlandën, Danimarkën. Pikërisht ajo pjesa e parë, ajo pjesa e jeshile e ushqimit, pra ushqimi bazë, aty është shumë i lirë, sepse kanë toka sipërfaqe fush, vetëm për prodhim të ushqimit vektorisë, të ushqimit bazë, pra të barit, kulion të tërfilit, të jonjës, me ratë. Pra ushqimi bazë i vektorisë dhe shumë i lirë, ju delë me kosto shumë të lirë. Por po aqë rëndësishme është dhe pjesa tjetër, po të shikojmë koncentratet, sipse ato lidhen me cilësinë e qumshit. Do me thëmë, një aspekt që ka qumshit nuk është vetëm sasia, por është dhe cilësia e ti. Dhe koncentratet janë të domosdoshme për... Ati janë cilësisë parë, s'po e dyshojmë të? Por, jo, problemi është që këto janë kryesisht produkte importi në Europë. Pra, vinë nga Brazili, vinë nga Amerika, vinë nga Kanadaja, vinë nga Ukrajina, vinë nga... kemi atë produktet e palmës që vinë pra nga Indonezia. Edhe po t'i shikojmë të vënde, edhe karakteristika tjetër që kanë ato janë që janë vënde që kanë porte detare të mdhaja. Pra, Orlanda është ka nga portin më të madhë detare të botës, Irlanda po ashtu është një detare, Danimarka, pra janë të lidhura direkt me pra sasia e ushqimit, nga përte e oqeanit. Vjen me anije të mdha, pra vjen me kosto shumë të lirë. Dhe rruga që duhet bëjë pastaj nga këto porte për të vajtur në vëndet tjera, sigurisht që shtonë koston. Në këtë sens, për shumëllë, edhe Greqia e paguan një qmim. Greqia, si ne, ka probleme për të përduar ushqimin bazë, sepse ka klim më të thatë, ka më pak reshje, dhe të njëtë në kohë ka dhe probleme të sigurimit të ushqimeve shtesë, pra i del me kosto më të lakë. Të ne nuk janë bërë në njerë, nuk ditë janë bërë logarit dhe nuk ditë janë bërë politika që të tindimojnë këto. Ne kemi fermat vogla, dhe me thënë si përfaj që është e vogël, është e vështirë të futet mekanizimi, pra që të prodhohen sasit mla të ushqimit, pa folu për importin që të shmimet vinë të larta. është e vërtit që ka konkurent, dhe me thënë nga ato kompanit importuese, qmimi nuk ka qmimi absurde, dhe me thënë cuar që tek ne shqitën me kosto shumë të larta, por si dhe qoftë, është e rëndësishme, pra, janë pjesë e madhe e kostos. Kjo rritë produktivitetin? Pa tjetër. Si formullë? Pa tjetër. Pa tjetër. Dhe në e kalojnë, në fëtë. Diçka do e shtoja në lidhe me Hollandën. Ata majnë 15.000 litra qumësht në vit me një lopë. është shifra më lartë në botë
për marrjen e qumshtit. Po me këtë formulë marrin me sa duket. Marrin me këtë formulë. Kjo është 2016. Mos harro që Holanda ka universitetin më të mirë bujqësor në botë dhe është eksportuesi bujqësor i dytë më i madhi në botë mbas Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe nëse kemi keq me stadium, është ndërkombëtarizuar. Duhet të fillohet edhe me universitetet, me institutet e kërkimit bujqësor, se cilat janë ato burime që ne na favorizojnë si vend. Holanda ka një sipërfaqe pak më të madhe se sa Shqipëria, por është eksportuesi i dytë më i madh në botë. Çfarë bëjnë holandezët? Fillojnë që tek ndërtimi. Unë para disa ditësh isha në një seminar në lidhje me blegtorinë. Dhe në 50 ferma që eksperti kishte parë në Shqipëri, pjesa më e madhe kishin investuar më tepër se sa duhej për ndërtimin e stallës. Kishin hedhur miliona euro dhe nuk ishte stalla efektive, duke filluar që tek aerosja, aerimi, që tek gropa septike, gjitha këto me radhë që ndikojnë, ose edhe tek ndriçimi. Nuk kemi të arkitekt stallash, ku është problemi? Po, ndërhyn blegtori, ose ai biznesmeni që do të ndërtojë, gjithmonë ndërhyn ashtu siç ne ndërtojmë shtëpia që dum këtë, dum atë, dhe pa ditë se si duhet që të funksionojë një stallë. Ndikon edhe pH-i i ujit që pin lopa, ndikon në rendiment. Janë shumë faktorë të ndryshëm që ndikojnë dhe prandaj ata janë në rezultat shumë të mirë. Ne kemi lexuar edhe për eksperimentin që është bërë me muzikën klasike për produktivitetin. Por pyetja mbetet kjo. Në qoftë se ne do donim nëpërmjet një formule të rrisnim produktivitetin dhe prodhimtarinë e një lope të vetme, ata fermer, po derdhin aq sa kanë, jo më po të kenë më tepër. Pra, cila do na ndihmonte? Shiko, duke apo do të përfisonte situatën. Rritja e produktivitetit do të ishte elementi më ndihmues, sepse do të ishte kosto eficient. Pra do thotë që një fermë me të njëjtat kosto që ka sot do të prodhonte më shumë qumësh, çka do të bënte që të kishim një çmim më të mirë të lëndës së parë dhe do ta bënte më konkurues të gjithë sektorin, edhe të prodhimit dhe të përpunimit në vendin tonë. Ndërkohë, nëse do të ndalemi pak tek çështja e ushqimit, po ushqimin. Tre elemente janë shumë të rëndësishëm. E para që e përmendëm është pjesa e njohurive teknike. Ne kemi një shembull konkret siç është rasti i profesionit të zootehnikut që në Shqipëri po vjen në zhdukje për fat keq, që është zgjidhësi i gjithë kësaj ngërçi. Pra i përcaktimit të formulës ushqimore që duhet të jetë duhura në bazë të gjenetikës që ka kafsha në fermat përkatëse. Një element është një nga degët që po zgjidhet gjithmonë më pak dhe rrezikon mbylljen në universitetin bujqësor. Për fat keq kemi shumë ferma në Shqipëri që nuk konsultohen as pak me një zootehnik në lidhje me formulën ushqimore që duhet përdorin për kafshët e tyre, e cila impakton pastaj në mënyrë të drejtë për drejtë çështjen e rendimentit. Një element të drejtë aty fermierit, dytë, se i thot, element, e ka bërë gjyshi, e ka bërë babaj, du t'a bëjë dhe unë kështu se ka funksionuar. Duhet të kuptojmë dy gjera. Ka një ndryshim të jashtëzakonshëm, do të thënë po flasim dhe për nga viti në vit, pra të vjetat që më kishin vitin e kaluar dhe tjera, situata botërore kishin për qumshin vitin e kaluar dhe tjera kemi këtë vit. Pra, dhe nga viti në vit kemi ndryshime jo më për kohra kaq të gjata. Një element i dytë shumë i rëndësishëm që e përmendi edhe specialisti këtu dhe shumë e rëndësishme, është fakti i kostos me të cilat vijnë këto lëndë të para në Shqipëri. Për fat keq, pjesa dërmuese e lëndëve të para, pra ushqimi që përdoret nga fermat blegtorale shqiptare, vjen nga importi. Por nëse sot një kuintal mise do të jetë diku te 12 euro në Hungari, në Shqipëri është 24-25. Pra, është një kosto e cila tashmë impakton në mënyrë të drejtë për drejtë fermën shqiptare dhe në fund edhe çmimin e qumshit që del nga faktori. Kjo një element i tretë i rëndësishëm, që nëse do t'i kthehemi fotos që ju shfaqet, po ta shikoni edhe në mënyrën grafike të paraqitur, ajo ferma ka panele fotovoltaike aty për të amortizuar kostot. Pra janë një sër ndërthurje elementësh dhe unë ta deklaroj që ne si sektor prodhimi dhe përpunimi, pra sektorin e tërësi i qumshit në Shqipëri, është momentin ku fermat shqiptare duhet seriozisht të administrojnë kosto dhe të jenë kosto eficiente për të qenë të konkurueshme me blegtorët dhe fermerët e rajonit. Në të kundërt, të dy sektorët që kanë 30 vite që bashkunojnë me njëri tjetrin dhe e kanë rrugën krah për krah. Nëse blegtori është mirë, do edhe përpunuesi mirë. Nëse blegtori është keq, do edhe përpunuesi keq. Në këtë marrëdhënie o të dy janë fitues o të dy janë humbës. Vetëm në këtë formë do të kenë mundësi të konkurrojnë dhe të mbijetojnë në treg. Në të kundërt, do vazhdojë nga viti në vit produktet e importit duke marrë terren, kursi këmbimi po vazhdon edhe po ulet dhe çmimet e tyre bëhen gjithmonë edhe më të favorshme dhe ne do ta kemi të pamundur për të konkuruar. Pra duhet që gjitha energjitë, si politika subvencionuese, si skemat fiskale, të fokusohen tek një pyetje shumë e thjeshtë. Pse blegtori shqiptar nuk e prodhon qumshin me të njëjtën
çmim ose me të njëjtin kosto që e prodhojnë blegtorët e rajonit të Bashkimit Evropian. Nëse ne nuk e zgjidhim këtë pyetje, do ta kemi të pamundur për të mbijetuar në afatgjatë, edhe si sektor prodhimi, edhe si sektor përpunimi. Pra, për ta thënë më thjesht, a ka zgjidhje tjetër fermeri shqiptar, blegtori shqiptar për të përveç se të bashkëpunojë me sektorin e përpunimit? Të dy sektorët, si sektori i prodhimit dhe sektori i përpunimit, janë një marrëdhënie prej 30 vitesh me njëri tjetrin dhe do vazhdojnë të jenë, por duhet të zgjidhin patjetër faktin që çmimi sot i qumshit lëndës së parë që blihet nga blegtorët në Shqipëri është më i larti në Europë. Patyshim, po duhet dal këtu. Më duket mua dhe më thonin që se kam gabim. Është më në vështirësi blegtori, i cili po nuk e shiti qumshtin te ju, nuk ka ku ta shesë tjetër, se sa tek industria e përpunimit, e cila mund ta importojë të gjithsesi nëse ka nevojë, nëse e gjen më lirë. Nëse se ne do të mendonim që zgjidhja do të ishte importi i qumshtit, nuk do të kishim vite, më 4-5 vite që sektori i përpunimit është duke seriozisht treguar të gjitha instancave përkatëse që ka një problem te blegtoria dhe duhet të ndërhyni për ta zgjidhur. Pra ne kemi gjithë këto vite që po themi blegtori shqiptar është në vështirësi. Ndërhyni për të mos shkuar situata në atë moment që do të jetë e pazgjithshme. Asnjëherë nuk është dëshira e përpunuesve që të marrin lëndën e parë në import. Përpunuesit janë e kanë krijuar fabrikat e tyre për të bashkëpunuar me blegtorin dhe fermerin shqiptar, por tregu tashmë është i hapur dhe nëse ne nuk gjejmë zgjidhje që blegtori shqiptar të jetë konkurues me blegtorin e rajonit atë të Bashkimit Evropian, do të jemi në situata të pasgjithshme edhe për blegtorin edhe për fabrikat. Zoti Fiso, megjithatë, edhe ndoshta nga kontakte personale, kemi parë etiketa të prodhuesve shqiptar të qumshtit kudo në botë, madje edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka që shkojnë atje në disa Balkan Shop dhe gjenë. Mund të ishte një mundësi rritja e eksporteve në këtë kuptim, apo ne kemi të pamundur të konkurrojmë dhe do mund të blieshim pak sasi vetëm nga ata të diasporës? Nuk bëhet fjalë për eksporte, nuk kemi konkurs, për eksporte nuk kemi konkurs. Po në vazhdimësim të saj, nuk do të thonë që duhet punuar me të vëshën, besoj që duhet kemi politika, duhet kemi disa lloje politikash. Që për të dalë nga kriza, pa tjetër duhet subvencionohen firmat, stallat me numër të madh lopësh, të cilat shkojnë drejt biznesit. Pra duhet kemi mënyrat veçanta subvencionimi për firma me mbi 50 lopë. Për shembull? Të cilat janë subjekte të vëshës. Çfarë lloj subvencionimi mund funksiononte? Subvencionimi për krerë, subvencionimi për... Për litër? Jo, jo për liter, nuk besoj për liter. Edhe për liter, nuk besoj tek subvencionimi për liter, por subvencionimi për investim. Për sipërfaqe. Pra, aty llogariten shumë faktor. Po unë them që duhet filloj së pari si e pa kaluar tek, sepse duhet vullneti politik, pra, duhet që t'i kthejm që pjesa e prodhimit të qumshtit masiv tjetë prodhim i prodhuar me TVSH. Pra, duhet kemi mjaftushëm ferma ose stalla me mbi 50 lopë, minimalisht, të cilat mund të kthehen në subjekte të TVSH-s dhe të cilat bashkëpunojnë me industrinë e përpunimit qumshtit. Çfarë do të lehtësonte kjo te kosto? Jo, do të lehtësonte sepse pikërisht është kosto e TVSH-s e cila transferohet në çmim kur subjektet prodhuese nuk janë subjekte të TVSH-s. Pra, jo vetëm TVSH, ato TVSH-n që paguajnë ata vetë, si prodhues, ja transferojnë gjithë zinxhirit dhe konsumatorin në fund, i cili e paguan këtë TVSH, paguan jo vetëm 20%, por edhe pjesën e TVSH-s të cilën e ka paguar më parë prodhuesi ose fermeri. Kjo e eliminon këtë kosto, e cila shpesh është e fshehur, e cila është e fshehur, pra, për shumicën e njerëzve, nuk arrin ta dallojnë. Kjo eliminon këto kosto dhe e bën konkurruese të paktën për anën fiskale, lidhur me taksat. Pra, jemi subjektet me filtra të biznesit. Pastaj, pa tjetër që duhen dhe politika për ata që kanë më pak krerë. Pra, se kemi një pjesë më të madhe të popullësisë, se kemi që ka pak pjesë më të madhe të fermerëve, janë që ka pak krerë. Dhe për ata duhen politika mbështetëse, në mënyrë që edhe ata të vazhdojnë të punojnë, të konkurrojnë, por edhe ata mund bashkohen, mund gjende forma tjere, si ato të bashkëpunojnë me budget lokale, apo si mund bëhen pjese agroturizmave, apo turizmit lokale, apo produkteve lokale.
Pra gjenden mënyrat dhe gjenden format. Rëndësishme është vullneti politik. Pra unë mendoj që për të kaluar nga kjo krizë, së pari duhet pra ajo goditja terapia e shokut, themi që t'i kthejmë në biznese, ato të cilat prodhojnë sasinë e qumshtit, pra bazë për popullsinë, që të paktën gjysmën e qumshtit ta prodhojmë në vend. Dhe pastaj kemi edhe fermerët e vegjël, të cilët kanë mënyra për të ndihmuar. Edhe Greqia për shembull ndihmon me fondet sociale të Evropës. Madje unë mendoj që është gabim që ne shumë herë mbështetemi tek i pardi, nuk mjafton i pardi. Janë fondet e rajoneve, janë fondet e korizonit social që ka Europa, janë fondet sociale, pra që janë fondet për rinin. Që duhet ka shumë fondet të tjera të cilat ne duhet i marrim. Kemi ngelur tek i pardi. Aplikohet me konkurrencë, s'kemi qenë taft, besoj. Jo, teknikisht për të aplikohet me vullnet politik, pra ne duhet ta kërkojmë, kemi pjesë e këtyre. Nuk kemi pjesë e këtyre. Ne duhet ta kërkojmë dhe të dim ta kërkojmë. Ka një rol sot në këtë krizë ministria për të luetur? Pa tjetër. Cila do të ishte ndërhyrja e pa, pra e munguar nga ministria e bujqësisë, ministria e linjës? Unë besoj që duhet ndihmojnë shumë lidhur me ushqimin, të rediktojnë tarifat e importit, të vëshë e importit. Besoj duhet të zerohet për sa kohë që ne jemi në krizë. Besoj duhet shtuar subvencioni për numrin e krerëve, por veçanërisht për ata që prodhojnë sasi, pra për ata të cilët dalin në treg. Dhe të gjendet politika sociale, po, të ketë politika sociale për pjesën tjetër të fermerëve. Po t'jap disa shembuj konkret me që Romaj rajoni po na konkuron. Serbia subvencionimet që i ka për një kokë lop është mbi 800 euro. Në vit? Në vit. Ajo nuk është se jep 800 euro vetëm për lopën, por fillon subvencionimit që tek Jonxha, fillon subvencionimi që tek Misri, fillon subvencionimi me litër. Dhe fillon subvencionimi pastaj për krer të lopës që është mbi 150 euro. Pra pasi fermeria t'ia merr subvencionin për ushqimin, merr për krer lope, për krer lope dhe për prodhimin. Dhe për prodhimin. Të gjitha këto janë 800 euro. Në qoftë se një fermer në Serbi ka 100 krer lopë, ai takon të marrë diku tek 80.000 euro në vit nga shteti i tij. Atëhere, po ta krahasojmë një fermer shqiptar që ka 100 krer lopë, çfarë merr ai nga shteti? Ai në radhë të parë nuk merr subvencionim për Misrin, nuk merr subvencionim për Jonxhën, do me thënë për foragjerët. Jo vetëm këtë, por shumë pak mund të marri vetëm për numrin e krerve të lobëve që ka, që është një shifër jashtëzakonisht shumë ullë. Nuk merr subvencionim për litër qumshti që ai dërgon. Edhe e gjithë kjo sasi lekësh, në qoftë se ai do merrte 80.000 euro, vetëm këto para i mjaftojnë për të qenë konkurrues dhe qumshti nga Serbia dhe nga vendet e rajonit nuk do kishin mundësi që të konkuronin. Në lidhje me çfarë tha Fatosi për të mbështetur rinin, është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Në Greqi, në qoftë se një fermer i ri nga mosha 20 deri në 30 vjeç do t'i përkushtohet blegtorisë, automatikisht shteti grek i jep mundësinë që ai të marrë mbi 50 krer lopë, mund të trajnohet dhe falas. Ku ti marr këto? Ja jep shteti. Dhurat? Ja jep dhurat ose me kosh lyrje, vetëm atë stallën ja bën shteti me një kredi pa përqindje fare, do më thënë nuk paguan interesa. Kjo është një ndim shumë e madhe që në vizionin Shqipërisë ishte t'i bën të bari këta me akademinë në shkollë. Në fakt, si me shaka, po ndikon për mirë tek të rritë, ndikon, sepse ne themi dim, por nuk dim asgjë, sepse gjithë shka bujësia, blektoria po evolon dhe duhet të adaptojnë metodat më të mira që na vinë nga vendet që janë më përpara nesh. Shembujt e mirë duhen. Shembujt e mirë duhen implementuar. Zotë Hoxha, jemi drejt fundit. Ku fillon zgjidhja? Kush është i pari që duhet thotë të ulemi, të zgjidhim? Të gjithë aktorët. Zgjidhja është një e vetme nëse do të vinë nga të gjithë aktorët. Duke përfshirë qoftë instanca shtetërore, ministrinë apo instanca të tjera, patjetër blegtorët, patjetër sektorin e përpunimit, por mbi të gjitha strategjia dhe vizioni për ta bërë blegtorinë shqiptare konkurruese me rajonin. Ju përmendët eksportet, përmendët e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fakti që produkti i prodhuesve shqiptar shkon në një treg si Shtetet e Bashkuara është një tregues se sa ka investuar industria e përpunimit dhe çfarë standardi ata kanë arritur. Po, për fat keq,
ne nuk jemi të konkurushëm. Pra, ne nuk prodhojmë dot me kosto, që këtë standard ta çojmë edhe në vendet të tjera. Dhe e rëndësishme duhet ta përmendim të faktin që ne nuk kemi të drejtë të eksportojmë në vendet e Bashkimit Evropian, se ende qeveria shqiptare nuk ka arritur të plotësojë një pjesë të kritereve të kërkuara në sektorin e qumshtit. Ndërkohë, zgjidhja duhet shifet patjetër në disa element të cilët duke u bashkëpunuar me njëri tjetrin, pra si subvencionet, si politikat e duhura fiskale në lidhje me TVSH-n, si elementi i rritjes së produktivitetit, si ndërthurja e formulës ushqimore për baktit, ashtu edhe luftimi i informalitetit dhe mbi të gjitha garantimi i standardeve dhe sigurisë ushqimore. Janë këto të cilat do të japin një mundësi sektorit të prodhimit dhe propunimit të qumshit të konkurrojë dhe të paraqitet në nivellet e dura për balë konsumatorit. Ajo që ne kërkojmë është që të na jepet mundësia që të konkurrojmë në një treg të barabartë. Dhe për të konkuruar në një treg të barabartë, ne duhet dhe e kemi detyrim të prodhojmë me kosto qumshtin në fermat tona. Nëse ne nuk do të jemi kosto eficient dhe të krahasueshëm në kosto me rajonin, do të kemi një të ardhme shumë të zymt për sektorin e prodhimit dhe për punimit qumshtit. Zotë Çakalli, edhe diçka në këto ne të errta do ta shohim rrugën e qumshtit, pra, në këtë krizë do shohim protesta. Dua të them diçka në lidhje me blegtorët dhe përpunuesit. Duhet të bashkëpunojnë jashtëzakonisht shumë, sepse ne jemi afërsisht në prag të antarësimit në Bashkimin Evropian dhe përpunuesit pa blegtorin shqiptar nuk kanë asnjë lloj mundësie që të eksportojnë në vendet e Bashkimit Evropian. Nuk po themi që ne do eksportojmë, po do kemi ato tregjet tona tek emigrantët shqiptarë të rahtit. Dhe në qoftë se nesër, pas nesër këta do konkurrohen nga vendet e tjera, siç janë produktet e Holandës dhe të Serbisë që do kenë, siç po konkurrohen sot, po këta do e kenë të detyruar që në etiketë të shënohet origjina nga vjen qumshti dhe nuk mund të dërgojnë qumësht serb në Holland për t'i konkuruar serbet me qumshtin e tyre. Duke qenë produkt shqiptar ai paketimi final. Prandaj duhet të shkojmë bashkë të dy palët dhe do kemi protesta. Do vazhdojmë protestat fatmirësisht. Normalisht që do ata që nuk duan të largohen nga vendi do protestojnë. Pjesa tjetër do mbyllin punën e tyre dhe do emigrojnë, siç kanë bërë pjesa më e madhe prej tyre ku 100 mijë lop janë eliminuar, kanë shkuar tek Kasapi brenda 3-4 vitesh. 3-4 vitesh. Është shifër jashtëzakonisht shumë e lartë. Zoti Fico, një koment i fundit. Atëherë unë mendoj që shumë e rëndësishme censi. Shpresoj që do bëhet këtë vit, sepse pa ditur dhënat është, domethënë shifrat pra ne themi që censi i blegtorisë. Po, censi i blegtorisë, censi i bujqësisë. Sepse ne themi që kemi kaq krer lop, kaq krer timta, kemi kaq tokë bujqësore, kemi kaq prodhimtari, po janë në letër, të gjitha janë në letër, janë shkuar dhe diku në i tavullin në i kafe dhe pra pa patur të dhënat e sakta nuk mund të bëhet dhe planifikimi. Askush nuk e di se sa, kush është gjëndja, pra sa vërtet sa krerë kemi, kush është rendimenti, sa ushqim prodhojmë brenda vendit, sa importohet dhe mera. Pra kjo është baza nga fillon puna. Baza tjetër është që të ndajmë biznesin nga anë sociale. Pra biznesi është biznes, anë sociale është anë sociale. Qoftë se do t'i mbështesim ato fermerët, prodhuesit, nuk mbështeten me 1000 lekë për krerë, por qoftë edhe me 100 euro, qoftë edhe me 1000 euro. Kush është baza e biznesit, pra ku është problemi, si rritet efektiviteti, sepse edhe po i dhanë subvencione, asgjë nuk na garanton që çmimi do të ulet. Përkundazit, çmimi do të rrihet që është, sepse kshu funksionon ekonomia. Çmimi ulet kur rritet efektiviteti, kur rritet prodhimtaria. Pra këtë duhet të kuptojmë kur duam të bëjmë biznes. Dhe pastaj si nga ana tjetër kemi anën sociale, dhe ana sociale ka dhe ajo mjete sigurisht për ta zgjidhur. Dhe nuk duhet harojmë atë që tha Albani Rinin. Është shumë e rëndësishme që blegtoria kërkon fuqi, blegtoria kërkon forcë, por blegtoria mbi të gjitha kërkon njohuri, kërkon adaptim. Sot futesh në internet, i ke të gjitha dhënat, por edhe për të analizuar dhe për të bërë llogarit dhe për çdo gjë, domethënë, qoftë edhe për të bërë llogaritë ushqimit, është një nga problemet më të mëdha që kanë prodhuesit sot që nuk janë gjendje të llogarisë sipas ekspertëve gjerman dhe holandez që kanë bërë studim në Shqipëri, nuk janë gjendje të llogarisin sasinë e dur, ose e teprojnë, ose japin shumë më pak.
Pra, këto janë nuk mund ta zgjidhim me një masë të vetme, 10.000. Tu janë prekur problematika një. Po, çështja është komplekse. Punohet, niset nga baza dhe zgjidhet pastaj. Zoti Fatos Fico, faleminderit që ishit sonte në sintezë, zoti Alban Çakalli, zoti Daniel Doxha. Kënaqësi që të ndanim këtë bisedë me shpresën që kemi eksploruar në fakt të gjithë elementet e krizës, por edhe zgjidhje praktike të ofruara nga ekspertët me cilët ishim sonte në studio. Bashkë do të ritakohemi si gjithmonë të premten tjetër në orën 21 në sintezë, vetëm në News 24. Deri atëherë, natën e mirë.